Risi historike për Shqipërinë e quajti kryeministri Edi Rama luftën kundër korrupsionit si rezultati i reformës në drejtësi të mbështetur nga Partia Socialiste. Për herë të parë në historinë e Shqipërisë po ndodh që njerëz të lidhur me pushtetin politik thirren nga prokuror dhe gjykatës të pavarur nga pushteti politik për herë të parë. Dhe kush thotë që kjo nuk ka lidhje me mua dhe Partinë Socialiste, nuk thotë vërtetën. Nuk thotë vërtetën. Jemi pikërisht unë dhe Partia Socialiste që e kemi sjell këtë risi historike në jetën shqiptare. Risi historike në jetën shqiptare, që nga 1912, kur është ngritur flamuri i pavarësisë dhe kur është krijuar qeveria e parë, dhe deri para pak vitesh, në Shqipëri kur një person i lidhur me pushtetin politik nuk është hetuar dhe gjykuar nga një drejtësi e pavarur. Kur? Gjatë komunikimit në rubrikën online Sy me Sy, Rama nuk la jashtë vëmendjes opozitën. Jemi përballë një kënete që ku mbretëron një buf kënete. Ky është realiteti. Edhe për të kuptuar se çfarë kënete është ajo, të cilën do duhet ta gjykoni edhe në 11 maj, dhe shpresoj që të kontribuoni për ta tharë, mjafton të shikoni listat e mbyllura. Ato listat e mbyllura janë kënet. Kreu i qeverisë shpreh i bindur se anëtarësimi në Bashkimin Evropian do të mundësohet vetëm nga Partia Socialiste.